Vendet e Ballkanit Perëndimor do të kenë një qendër të përbashkët rajonale të bashkëpunimit policor kundër krimit të organizuar. Kjo është vendosur në konferencën përmbyllëse të projektit IPA 2013, pas propozimit që është bërë nga ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa. Konferenca është mbajtur në Trieste me temë lufta kundër krimit të organizuar, bashkëpunimi ndërkombëtar për drejtësi penale në Ballkanin Perëndimor. Në këtë takim morën pjesë ministrat e Brendshëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ambasadorë në këto vende, si dhe drejtuesit e policive. Ministri i Brendshëm u shpreh në fjalën e tij se duhet të rritet efikasiteti i aktiviteteve parandaluese në luftën kundër krimit të organizuar përmes forcimit të bashkëpunimit ndërkufitar e ndërkombëtar. Zoti Xhafa propozoi gjithashtu dhe krijimin e një database të përbashkët që do të ndihmonte në shkëmbimin e një më të mirë të informacionit, ngritjen e grupeve të përbashkëta të hetimit, policor të elementeve dhe grupeve kriminale. Ministri i Brendshëm falënderoi në mënyrë të veçantë qeverinë italiane për patronazhin teknik mbi projektin IPA 2013 dhe shprehu vullnetin e plotë për bashkëpunim në vazhdimsi.